Sigur që e kemi thënë dhe stërthënë që kush do na e tregonte më mirë Venecian se sa një njëri që është atje që jeton ditë për ditë, absolutisht, dhe kush do e përshkruante më mirë se sa një djalë i cili daton 36 vjeç. Daton 36. Absolutisht një çun Tirane nga ato për vërteti që e ka shijuar Tiranën në një mënyrë nga ato që e shion çdo cep të sajon dhe e shion edhe me 200 lek dhe me shumë të mdhaja pastaj, sepse është shumë e bukur ta shijosh në të gjitha format e mundshme. Është nga ata njerëz që e kemi gjetur kudo, e kemi parë kudo nëpër klubet, lokalet e Tiranës. Absolutisht nga ata njerëz që e gjej tek më të mirat. Në disa forma të mundshme përpiqet. Çun Tirane prej vërteti, mos ta harroj edhe këtë për ta thënë, dhe është larguar drejt Italisë 3 vite më përpara me bashkëshorten e tij dhe me vajzën e tij të vogël. Për një jetë më të mirë sigurisht dhe atje ka hapur një biznes të tij, duhet themi. Për më shumë do ta pyesim, për këto më shumë do ta pyes dhe unë se këto tjerat ja di, po këto çka bëran ndër nuk ja di akoma. Erion Laçi me ne. Mirëmëngjesi. E tregova që jemi shokë. Kërsi njerëz të bukur. Mirëmëngjes ty Erion. Sa bëhet ande nga Venecia, se e pam Italin në kohët që shkoj që nuk kaloj periudat mira. Por tani na thuaj ti, erdhi prap jeta në Venecia, çfarë po bëhet ande? Për duke u rikthyer nga dalë, jo në rritje e saj më të mira. Megjithatë Venecia përveç periudhës Covidit, kaloi edhe një nga ditët më të vështira në historinë e saj, që mund të them që ishte goxha e rëndë. Është fenomeni i akua altës. I përmbytjeve. Me qenë se është ndërtuar në lagun, fenomeni i akua altës është baticat dhe zbaticat, të cilat ndonjëherë bëhen të papërmbajshme. Që do të thotë 180 cm mbi nivelin e detit, por realisht ka goditur bizneset, sepse të gjitha katet e para janë biznese, dyqane. Kjo ndodhi në periudhën e nëntorit 2019 dhe pastaj erdhi goditja e Covid. Pra sigur mos mjaftonte pandemia, duhej edhe kjo. Ajo ishte për t'i paraprirë. Ishte për t'ju përgatitur. Pam në fakt ato imazhe dhe trishta të dyqaneve të luksit, por edhe të galerive të famshme të Venecias, të cilat për fat të keq u vuajtën goxha dëme nga një fenomen i natyrës që në fund të ditës nuk kemi se çfarë bëjmë. Erion, u bën 3 vite që ti je në Venecia. Çfarë të bëri që të largoshe? 3 vite apo jo? 3 vjet. Ke filluar të bësh një rimgjesi? Un kam parë të rehabilitohem nga situata e vëmendshme. Mje po akoma më tërheq pak pjesa e jetës natës. Më po një ashtë masë. Po sigurisht Venecia e jetë natë që ja vlen. Venecia në mënyrë absolute e ka posuaj se të ndaluar qarë do lëri aktivitetit ngrej volumin po semi në kushte minimale. Do me thënë ka biznese që e mbajnë si një magnetofon shpije muzikën. Wow. Po pse është ky rregull kështu? Është rregull që është vënë tani në periudhën e pandemisë apo ka qenë që më përpara? Jo, absolutisht. Duke qenë qytet historik, ata e ruajnë në mënyrë rigoroze këtë lloj rregulli dhe ka raste shumë të rralla kur ka evente me festa. Me festa dhe ndërkohë jashtë Venecias absolutisht është zhvilluar edhe i zhvilluar aktiviteti diskotekave etj. Okay, prandaj ti e bën një rimgjesi. Nëse dalim nga laguna e Venecias mund të gjejmë pra edhe alternativa të tilla për tu shfrenuar për ditën e natës, për rinin, për të gjithë. Ofron alternativa Venecia. Patjetër. A ka qenë puna ajo që ty të lidhi me Venecian Erion? Të them të drejtën, jo. Ishte eksperiencë re. Ishte ti që më dha për t'u larguar jashtë Shqipërisë, nuk duhet përmend fakte të mira apo të këqija, të gjithëve na shkon mendja pse jemi larguar. Gjithatë është mëngjes i bukur me njerëz bukur si ju dhe nuk kam ndonjëherë dëshirë që të diskutoj arsyet e këqija negative pse më bën mua që të largohem. Atëherë flasim por, për ma merr mendja që doli më mirë, flasim për arritjen aty edhe për mënyrën se si arrite pa
do më thënë një shqiptar shkon në një vënd të huaj dhe për 3 vite është një supermarës. Absolutisht është sakrifice madhe. Realisht me pak support, nuk e ngrita çdo gjë vet nga zero. Me gjitha të supporti më ka dhënë goxha mbështetje. Edhe më pëlqen jashtëmase si eksperiencë. Po, po fakti që dukesh si italian erion ndikon do pak apo? Të ndihmon në çik? Tanë pesha si italian, po më tepër doa noja nga nordiku ose Irish ose E duam të dim pasaj nga tjetër për Venecia, edhe si qytet dhe si organizim ekonomik dhe nga aspekti social dhe nga mënyra e të jetuarit aty. A është Venecia një vend i cili t'i ofron mundësitë që njeriu të eci përpara, të krijojë një karrierë, të krijojë një bazë ekonomike? Pra, nëse njeriu do dhe është i urritur për punë dhe për t'ia dalë në banë, ja del në Venecia? Absolutisht po. Absolutisht po. Një njerëz që ka dëshirë dhe vullnet të ngrihet në orën 7 të mëngjesit për të dalë në orën 8 sepse do shkoj të punoj, absolutisht po që ja del. Sepse Venecia është ndërthurje edhe e turizmit. Megjithatë janë disa qyteza dhe qytete që punojnë absolutisht për prodhimin e produkteve që Venecia reklamon etj. Janë qytete që janë rreth rrotull Venecias? Janë qytete që janë rreth rrotull Venecias, ka disa pika industriale, të cilat merren absolutisht me prodhimin e produkteve që gjejnë hapësirë në Venecia për t'u tregtuar. Pra nëse Venecia do ishte vitrina. Nëse Venecia do ishte vitrina, ku shiten? Prapë Venecia s'ka pra magazina që nga citrokun, do të thotë që mund t'ia dalin sepse duke marrë parasysh mënyrën se si ti ke vajtur, kur je vetëm është më e thjeshtë, besoj. Kur ke dhe një pjesë tjetër të familjes, përshtatja, besoj se është pak më e vështirë. Është pak absolutisht edhe për moshën në cilën unë erdha, edhe për jetën që unë kam bërë në Tiranë, është pak më e vështirë ndoshta se sa dikush tjetër që mund, po themi për shembull, mund tjetë në profilin e artizanatit dhe kalon nga i njëjti profil në të njëjtin profil, ndërkohë që unë ndrova dhe profilin dhe ambientin dhe habitatin, shoqërinë, mënyrën e jetesës. Absolutisht. Sigurisht që është problemet e veta. Me që jemi të shoqëria, ka shqiptar në Venecia? Ka shqiptar. Kanë kontakte me njëri tjetrin, janë të lidhur me njëri tjetrin. Janë në përpunë të veta, janë të gjithë të adaptuar dhe të integruar me sistemin. Kjo është fantastike. A ndihmojnë njëri tjetrin atje rion shqiptarët? Atje pa tjetër që po, e suportojnë. E suportojnë dhe mundohen që edhe shërbimet për cilat kanë nevojit mundohen t'i pëmarin tek shqiptarët. Super, fantastike, të mbështesim njëri tjetrin në gjitha mënyrat. Pa tjetër, pa tjetër. E Venecia si një destinacion turistik, po dyshim që është e qartë dhe merret vesh a priori që është një nga destinacionet kryesore, një nga qytetet që njeriu të paktën një herë në jetë duhet se zbën që ta vizitoj. Por nga këndvështrimi dikujt që jeton aty për ditë, le të themi që në fund se ka dalë nga hundët ose i ka ardhur deri majtë hundës, por duke bërë kështu një filtrim të gjërave më të bukura dhe më pak të bukura, ti personalisht, cilat mendon se janë gjërat kryesore, asetet kulturore, asetet turistike kryesore të Venecias dhe cilat gjëra njeriu nuk duhet i lërë pa i parë në rase vjen në Venecia? Atëre, mendoj që është shumë e rëndësishme periudha në cilën vjen në Venecia, sepse mund përmendim faktin që në Venecia është festivali i filmit nga më të famshmit dhe absolutisht nëse rastisë në periudhën që organizohet festivali i filmit mund vizitosh një nga ishujt që quhet Lido, i përket Venecias, dhe mund shohësh aty ndoshta edhe në një grup nga yjet kinematografik. Ndërko, paralelisht, nëse Venecia vizitohet nga fundi të shkëtit, absolutisht il prener do qitë. Edhe njerë, prit, Erion më do pak, kemi një shkëputje të linjës internetit, kështu që do duhet ta përsërisësh dhe njerë këtë të fundit që sa po the. Atëherë, në raport me pyetjen, është shumë e rëndësishme. Jo, këtë të festivalit do dëgjuam, vetëm pjesën tjetër, se festivali i shtatorit është shumë e rëndësishëm, por pjesën tjetër të gushtit që po flisim. Atë
tjetër është nëse Venecia vizitohet në periudhën e fundit shkurtit, absolutisht se cili prej nesh mund shijoj periudhën e karnavaleve, e cila është organizuar në mënyrën më të bukur, me ndërthurje kulturash të ndryshme, të gjithë turistët të cilët janë të veshur me një mask, po themi të bërë me dorë handmade, kostume të ndryshme të blera, organizime të ndryshme nga ana komunës Venecias, të cilët i japin ngjyra pa fund këtij qyteti. Fantastike. Dhe një gjë që na ngelet edhe kjo për të diskutuar padyshim ka të bëjë edhe me situatën aktuale. Pandemia, padyshim Italinë dhe çdo vend tjetër që mbështetet fort në turizëm i ka goditur edhe në aspektin turistik, dhe në aspektin ekonomik dhe aktualisht jemi në një situatë post Euro 2020. A ka qenë Italia, sepse kam shtypjen se edhe kur Euro 2020 po zhvilloi, edhe Italia si një pjesë e madhe e Evropës filloi dhe po hapej. Italianët, gjithë ato kohë që i mbajtën mbyllur, janë zorrën dufin me këtë Euro 2020? Ti jemi sinqert, unë E kam ndjekur europiani deri momenti që humbi Gjermania, si tifoz i Gjermanisë. Megjithatë, italianët më shumë se kur kishin nevojë për këtë fitore, ndoshta edhe për t'i treguar disa njerëzve dhe disa vendeve që atë periudhën fillestare të Covidit, ku u lan mbas dore dhe u anashkaluan për të marrë ndihmat e caktuara, po themi nga Bashkimi Evropian. Ata sapo i kanë dhënë një mesazh të gjithëve që edhe në gjunj neve mund të bëjmë këtë që dimë bëjmë. Histori frymëzimi padyshim. Dhe Italia e ka treguar këtë gjë gjatë gjithkohës, gjithmonë kur ka pasur kështu rënjesh, është ngritur shumë shpejt. E kanë si një lloj frymëzimi. Popull i gjallë padyshim. Ja, popull vital, është e vërtet. Erion, do të përshëndesim, të urojmë shumë suksese me sipërmarrjen. U bëfshin disa dhe jo vetëm një, ty të jesh sa më mbar. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit, ju përqafoj. Edhe ne, të falem nga shtëpia.